Kreu i qeverisë Tirana pranoi se krimi një shteti sovran brenda shtetit shqiptar është vetëm një ide, ndërsa njoftoi nisjen e punës për ndryshimin e legjislacionit që do t'i hap rrugë projektit për ndërtimin e një shteti bektashian në Tiranë. Sipas juristëve, për realizimin e idesë së kryeministrit duhet ndryshime kushtetuese në një kohë që neni 1 i kushtetutës përcakton se Shqipëria është shtet unitar dhe i pandashëm. Gjithsesi, nga ideja e tekjetësimi i saj ka një kohë të tërë për t'u kthjelluar çdo gjë dhe një proces të tërë publik e legjislativ për t'u zhvilluar, kështu që nuk ka asgjë me ngutë, asnjë nevojë për polemika të kota. Ndërkohë, ftesa ime për kundërshtarët e keq shumë ngutur të idesës është që të njihen me faktet dhe kontributet historike të urdhrit Bektashi në punët e kombit e fesë në Shqipëri, duke shpresuar se mbase kjo njohje do t'i ndihmojë për të parë të paktën diçka sa të thjeshtë aq edhe kuptim plot. Ndërkohë, në mesazhin e tij, kryeministri Rama la të nënkuptohet se ky projekt ka një qëllim më të gjerë se thjesht ekzistenca një shteti bektashian, pasi synon përfshirjen e vendit në konflikte botërore me bazë fetare, duke pohuar se do të sjellë të mira, jo vetëm për vendin, por edhe për botën. Të adresosh sot si çështje do të thotë të mbrosh një vlerë të jashtëzakonshme të trashëgimisë historike dhe kulturore të kombit shqiptar, pa llogaritur dhe të tjera të mira të mëdha që do t'i sjellë Shqipërisë e shqiptarisë krijimi një etniteti të tillë sovran në botën e trazuar ku jetojmë. Por për t'i folur urtësisht e qetësisht këto, e kemi të gjithë kohën e nevojshme përpara. Reagimi i Ramës vjen pas kritikave dhe kundërshtive të ashpra nga qytetarët, politika dhe përfaqësues të komuniteteve fetare, të cilët akuzojnë kreun e qeverisë se po e përdor harmoninë fetare për qëllime politike dhe që sjell përçarje fetare dhe rrezikon të kthehet në precedent në rajon. Por sipas kryeministrit, to kritika janë vetëm çuditëra dhe padije ekstreme që jo vetëm e zbrapsin, por e shtyn edhe më tej në realizimin e projektit.